Luftimet janë intensifikuar 24 orët fundi të fundit në lindit e Ukrajinës duke shkaktuar vdekje në më shumë se 20 civilve në rajonin e Donetskut, ku kryqyteti rajonal ishte në ngoditin e artillerisi a rinin dheri në qëndër, pra në stadiumit të famë të shaktarit. Rethorës 16 dhe me oron lokalet pak në 10 shpërtime të ronditin qëndrën e qytet qytetë simboli rebelimit për Rusë, ga dhe krejtësisht e rethuar nga ushtria Ukrajinasa, preda të ranë më pak si një kilometer lark stadiumit të shaktar Donjetsk, ku ekipi i futbolit që ka qenë disa erë kampion e Ukrajinës është lërguar nga qyteti për shkak të konfliktit. Moskia fillimisht kishte deklaruar se ndonjë civil kishin vdekur për shkak të bombardimeve të lagjeve Petrovske dhe Kievski, që kje i shtohen 34 civilëve të vrarë në rajon në 24 orët e fundit.